Skënderbeu Kuksi është ndërruar që prej sezonit të shkuar në një nga përballjet më interesante të Superligës Shqiptare. Korçarët, që u shpallën kampion, hasën jo pak vështirësi përballë Verilindorëve që u renditën të dytët. Në këtë sezon, të dyja skuadrat kanë shënuar nga një fitore secila. Skënderbeu fitoi jo pa polemika në Korç, teksa poshti Kuksin 2-0, ndërsa në fazën e dytë ishte goli dushkut ai që udhëroi kampionëve të dimrit 3 pikët. Por ndonse kjo është një përballje delikate, për të dy trajnerët nuk është një luftë për jetë-vdekje, pasi deri në fund të kampionatit ka ende shumë betejë për të zhvilluar. Shumë parashikime s'mund të japim për këtë ndeshje, për faktin sepse janë të dyja skuadra rivale, skuadra që pretendojnë. Nuk është të thënë sepse ecuria e një skuadre varet komplet nga një ndeshje, ka shumë ndeshje të tjera të cilat mund të përcaktojnë shumë gjëra. Nuk besoj se do të ndikojë ky si për neve si për Skënderbeun sepse kampionati është i gjatë. Tash secili synon 3 pikë të marrë në këndeshin në pikët maksimale në këndeshje, por jo në këndeshje, po ndeshje të radhës. Por për moment jemi duke biseduar për ndeshjen e radhës, e cila është edhe siç thashë që kampionati është i gjatë, do ketë ndeshje të tjera interesante. Për trajnerin Mirel Josa, ndeshja e nesërme ka një kletë shumë të madhe për të zgjidhur, ku mungesa e kapitenit dhe liderit të skuadrës, Blendi Shkëmbi, mund të sjellë ndryshime në vendosjen e lojtarëve në fushë. Nga momenti që Shkëmbi mungon, dihet që është lojtar i rëndësishëm për ne, lojtar që ka qenë gjatë gjithkohës pjesë qoftë morale, qoftë cilësore e skuadrës, por ne do të mundohemi që mungesën e tij ta plotësojmë. Kuksi nga ana tjetër është i kompletuar, ndërsa i vetmi që ka kryer stërvitje të diferencuar është Jefferson. Skuadra është shumë mirë. Jemi duke përgatitur për ndeshjen e radhës. Grupi i plot. Ndoshta deri në momentin e fundit shohim si do të vazhdojnë rikuperimi i Jeffersonit, por do jetë ngrumbullim edhe ai. Në stadiumin Skënderbeu do të kthehet sërish Pero Page, që më parë dhe kujt ka fituar dy tituj kampion. Për Shaqirin, lojtari nuk do të vuajë nga emocionet, pasi është përballur dhe në të shkuarën me situata të tilla. Ndërsa Josa po mendon një skem mbrojtëse në gjendje për të ndalur lojën sulmuese të nën kampionëve. Janë dy skuadra të cilat luajnë shumë ndryshe nga njëra tjetra. Ne do të jemi shumë të kujdesshëm për të kapë pikat e forta të Kuksit në mënyrën se si luan Kuksi. Kështu që do të kemi parasysh që duhet të jemi mjaft kujdesshëm në momentet të veçanta loje. Me Perun jemi tu biseduar vazhdimësisht sepse janë nuk do të thotë se ka luajt në Korç, pasi Peru ka luajtur në ekipe tjera në Shqipëri. Është profesion i tillë që duhet të përballesh me kundërshtar sepse sfondi ai jeton nga për moment jeton nga Kuksi. Edhe është profesionist. Ndeshja Skënderbeu Kuksi do të zhvillohet ditën e hënë në orën 18:00 në qytetin e Korçës.